ndërkohë në lidhje të drejtë për drejtë nga selia e Partisë Demokratike në Tiranë, kam Ted Koplikun. Mirëmbrëma dhe faleminderit që pranove ftesën time për të qenë pjesë e këtij emisioni sonte. Mirëmbrëma, ju falenderoj ju për ftesën. E kam pak të vështirë të referohem me i ri në politik, për aq kohë sa më rezulton që diku gati në 2 dekada jeni angazhuar në strukturat e Partisë Demokratike, fillimisht në Shkodër, nga qyteti nga i cili vini. Çfarë bën një adoleshent t'i qaset një ideologji e caktuar politike? Është shumë e vërtetë ajo që thoni ju, sepse po të shikojmë sot 15 vjeçarët e sotëm, madje edhe shumë më të rritun, ka pak ose as pak angazhim politik. Problem që nuk është vetëm i Shqipërisë, por shumë më i theksuar është në Shqipëri. Në moshën 14-15 vjeçare kur isha unë, ishin zgjedhjet e vitit 2005. Gjitha kanalet pra diskutoi politik, kishte debat, ishte atëherë sistemi majoritar proporcional, por kishte përballje direkte në zonat caktuara të qyteteve, përfshi edhe Shkodrën këtu, ku në atë kohë ishte deputete, kandidate për deputete Arenca Trashani, e cila u bë më vonë edhe ministre. Dhe mu më qëlloi në këtë fazë, pra, me kënë në moshë shumë të re, por ishte një elektrizim në gjitha nivelet, sepse priti rotacioni politik mas 8 vitesh që drejtohej Partia Socialiste. Debatet ishin cilësore, pra larg debateve që shohim sot, ku më shumë se sa debat ngjan me thasha themnaj, pra diskutojmë shifra, diskutojmë projekte, plane, programe, dhe realisht ky ka qenë thojza kurthi që mu më ka lënë mend politik, dhe qysh për atëherë realisht unë nuk jam ndatë. Është i angazhuar në strukturat e Partisë Demokratike, ndoshta meriton një korrigjim të vogël, sepse atëherë ishim si adoleshent që u bashkoshim qoftë proteste edhe matërie, më e mend që qyteti jon ishte pa drita, pa ujë, dhe më e mend që shkoshim mas turmave, dona drita, dona ujë, se ishte luks në atë kohë, sot duket normalitet, gjë që erdhi mas vitit 2005, dhe në këtë kontekst pra unë jam përfshi në debatin politik dhe kam kam një lloj pasionit pra për politiken, për debatin të mirën publike, dhe vazhdoj akoma sot me të njëjtin ritëm, jo, me të njëjtin pasion. Partitë tradicionale, siç është edhe Partia Demokratike e Shqipërisë, sa i kanë hapësirat për t'i inkuadruar dhe për t'ju dhënë hapësirë të rinjve? Po, për t'ju dhënë një hapësirë reale, domethënë, mos jenë më si ato që mbanin dikur flamuj, po t'jenë vërtet një zë produktiv brenda subjektit politik. Atëherë, hapësinë reale dhe hapësinë dobishme, sepse hapësinë reale ka i parti e re, krejtësisht e re ka hapësinë për gjithë, sepse duhet të mush boshllëku. Ndërsa hapësinë reale dhe dobishme që e bën një politikan të ri me keni dobishëm, unë e shoh tek partitë politike të mëdha, pra konkretisht Partia Demokratike, sepse Partia Socialiste prej 12 vitesh në pushtet tashmë e ka humbur edhe njëshmërinë e përfaqësimit politik, e vendimmarrjes, sepse ka një person që merr gjitha vendimet, por unë mendoj që Partia Demokratike është hapësina më e dobishme dhe më e vlefshme për një të ri më përfshin politik, tu met i vetmi mekanizëm, sepse për këto 12 vite kena pas shumë lëvizje të reja politike, tentativa, fraksionimesh brenda Partisë Demokratike ose për jashtë asaj, dhe Partia Demokratike edhe mas 12 vitesh metet matematikisht e vetmja mënyrë për rotacion politik. Sa hapësina ka kjo parti politike? Unë mendoj që ka mjaftueshëm hapësina, madje ka më shumë hapësina se çdo parti tjetër politike, pra tu e vënë në atë perspektivën e raportit me dobishmërinë. Ne, unë bashkë me anëtarët e tjerë departamentit Berengen, për shembull, e kena shfrytzuar këtë hapësinë dhe e kena bërë më të madhe brenda Partisë Demokratike. Pra departamenti që unë drejtoj sot, ku unë kam qenë tek grupi që e themelume, pra anëtar për 3 vite dhe prej 2-3 muajsh tashmë drejtuesi i këtij departamenti, është provë gjallë se si ka hapësina, dhe për mi bë këtë hapësina më të mëdha është edhe përgjegjësia e trive, sepse metet tek dëshira dhe insistimi i triut për me përcaktuar peshën e tij një strukturë politike. Në të gjithë vendet e botës dhe në gjithë historinë e njerëzimit, pra e reja ka ato rezistencat e veta, ka freskinë, ka pa përgjegjësinë asaj që ka bërë, sepse është i ri, pra nuk ka pas mundësi me gabu, pra kjo është favori jo. Ma në tjetër ka atë rezistencën nga një brez më i madh, dhe kjo ndoll që në familje. E studiojnë gjithë filozofë, pra përplasjen e djalit me babën, e vajzës me nanën, pra është një rezistencë që është krejtësisht e logjikshme, por në Partinë Demokratike unë besoj që ka
tu pas edhe shumë eksperiencë si parti politike, ka mekanizma që krijon hapësinë për të rritë të përfshi edhe ne këtu. Me që e përmende këtë pjesën e rezistencës, edhe një prej gjërave që më shumë të i përflitet në për qarqet mediatike është se ata të cilët kanë, po themi mbi 3 dekada angazhim, po flasim tani për Partinë Demokratike, po në këto subjekte që janë më tradicionale në Shqipëri, sigur e kanë pak më të vështirë të pranojnë, ndoshta ju duken edhe sfidues të rinjt. Si e keni përballuar personalisht, po ndoshta dhe grupi i departamentit tuaj këtë lloj rezistence? E keni ndjerë? Ka qenë e dukshme apo pak më e butë? Jo shpjegoj. Shiko, në filozofinë e departamentit, cilën e kena ndërtuar bashkërisht, pra, nga bashkëthemeluesit dhe gjithë tjerë që kanë qenë pjesë e këtij rrugtimi, ne kena pas një nga principet kryesore lidhjen midis brezave. Unë nuk besoj që ka politikan të ri dhe politikan të vjetër, ka politikan të mirë dhe politikan të qi, ka politikat dobishme dhe politikat pa dobishme, patriotike, jo patriotike. Pra, rezistencën në më tepër e hazi tek perceptimi që është kriju sikur ne të rive nuk na krijon, nuk na lejon e vjetra me kënë pjesë e vendimmarrjes. Tu më thënë diçka, pra, se zoti Berisha si drejtues prej shumë vitesh i Partisë Demokratike, megjithse u tërhoq në 2013 dhe rikthehet prapë në atë kontekstin që ne e njohim, konsiderohet si personi pra e vjetra politikës. Du t'ju them nga eksperjenca jeme personale, është zoti Berisha që është arkitekti i departamentit Brenge, pra para se të kishte drejtues, para se të kishte antar, pra i konceptit departamentit Brenge, dhe t'ju them diçka, dhe kjo nuk është as për mi bë lëvdat e zotit Berisha, po çdo projekt që ne kena propozuar, pra çdo gjë që ne kena dashur me bë me atë departament, nuk kena pas asnjëherë rezistencë. Dhe për këtë nuk jam i vetmi dëshmitar, por nuk është diçka që po e them unë. Pra, për te perceptimit, është diçka krejt tjetër. Tërse ne të rritë ne duhet mu imponu në politikën shqiptare. Unë isha vetë kandidat në Shkodër, i ri, pra, si që thatë edhe ju, për 20 vitesh i angazhum në Partinë Demokratike, pra nuk isha dikush që u katapultote as nga jashtë shtetit apo as nga jashtë partijet, pra isha një person që kisha njeh zhvillimet politike, që kisha qenë pjesë e strukturave, kisha qenë pjesë e zgjedhjeve, e megjithatë unë nuk dola unë më i votumin në Shkodër, po them. Pra, nuk dolët më i votuari, por dolët ndër të preferuarit masivisht për hir të vërtetës. Dola i dyti, pra nuk është e vërtetë që këtu janë të etur njerëzit për të ri. Pra, është një kategori e njerëzve që dojnë me pas të ri dhe kanë drejt, sepse duhet që rinia me kanë pjesë e vendimmarrjes, por në demokraci vendos shumica. Dhe ne në për tavolina e thojmë që dona të ri, por kur marrin vendime, i kena bërë këti, i kena bërë xhati, duhet me ja plotsu. Unë s'kam pas kur mi fut njerëzit në bërç, në thojse, pra, s'kam pas vendimmarrje. Si unë gjithë të rit. Pra, është një sistem ekuacionesh që ne duhet ta shohim në tërësinë e tij, pra, nuk është çështje dona apo s'dona të ri, ai krijojnë hapësinë e të ri apo si krijojnë hapësinë e të ri. Shoqënia jon është një shoqëni me mendësi feudale në mendimin tim. Pra, pasunit bërç është një mendësi që na dëmton, pra, për te krave politike. Unë në fushatën ka pas qëllu, që ose kena kohë një anekdot shkurt, një tregim shkurt, ishën në fushatë dhe vinë disa djemë të ri. Edhe më thënë mu komplimentet ma të mira, pra se më kishin pa në televizor, shqyqy që i ke ardhe që merre me politike, kështu, për shpirt ta kishim lanë votën, pra më tregunin që s'doshin me më votu mu, po unë isha ma i mirë i mundshëm. Po i thëmë ke doni me votu, doshin me votu një kandidat tjetër të Partisë Demokratike, po i thëmë shumë mirë, thamone, vota është të shku prapë të Partia Demokratike, s'ka probleme. E shporta joni, thamone, po ka një problemi, thamone. Edhe e kam përmend këtë histori, e përmendin shpesh. Ka një problemi, thamone, që edhe sikur, pra unë marrë një rast banal për me çu në ekstrem gjanë, pra edhe sikur të prishet banjë, ti nuk shkon e merr mikun me të rregullu, merr hidraulikun më të mirë. Politika është profesion i profesioneve dhe ne duhet t'i kushtojmë fillimisht si votues rëndësi këtij aspektit dhe mbrapa hajde diskutojmë a kanë hapësinë as kanë hapësinë të rritur. Unë nuk mendoj se është problem, pra pengesë ekzistenca një brezi tjetër për te tonit brenda Partisë Demokratike apo edhe jashtë Partisë Demokratike pra në këto partitë e tjera. Ma shumë problem është mbështetja që ne japim me votë, me prezencë, me përhapje të ideve të rive, sesa rezistenca që ka brenda strukturave. Brenda strukturave ne kena edhe brenda të rive kena konkurrencë. Pra nuk është çështje, si më thanë,
njerëzit bashkohen ose ndahen tek idet, nuk bashkohen ose ndahen tek mosha. Ne kena 3 që janë shumë të vjetër në mendime dhe kena të vjetër që janë shumë të rinj në mendime. Po i referohem 2 fjalëve në fjalën tuaj, fjalën borxh edhe ide. Çfarë borxhi në formë figurative po e them këtë, menduat se i kishit vendit tuaj që zgjodhet të riktheheni pas disa studimeve në Francë dhe të kontribonit në Shqipëri në një kohë dhe hapësirë që mund të kishit vazhduar jetën tuaj edhe në vendin ku i përfunduat studimet dhe mund të kishit një karrierë të shkëlqyer, pse jo? Atëherë, që nga krijimi i kombeve, sepse ne mendojmë që është një ide e qindra vjeçare shekullore, pra ideja e kombeve nuk i ka bë akoma 3 shekuj, por krijimi i narrativave që ne i përkasin një kombit, pra si në rastin e shqiptarëve apo në rastin e francezëve, në rastin tonë është krijuar nga Arelinasit dhe ne kena një lidhje afektive me vendin tonë, pra me kombin tonë. Unë nuk besoj se i kisha borxh, pra si person, por nuk besoj se duhet me i pas kombi borxh një personit, pra. Është ajo pyetja famshme e Kennedy, çfarë do të mundesh ti me bë për kombin tënd, sepse përderisa një përkatësi me një komb, pra është ajo përkatësia me një skuadër futbollit, përkatësia me një grup fetar, përkatësia me një grup shoqëror etj. Përkatësia më fortë dhe më fuqishme është përkatësia kombëtare, pra. Çfarë mundem unë të kontribuoj në këtë vend, pra? Dhe është çështje filozofie. Unë gjatë fushatës shpesh parafolësit kur kisha unë ato takimet e mia e shpreshin sikur si më thanë është sakrificë e madhe me lanë Francën për Shqipërinë. Patjetër, pra disa rahati unë i kam lënë duke ardhur në Shqipëri, disa komoditete, disa siguri që kisha mujt mi pas, por përgjigjja jame gjithmonë ka qenë kjo që rruga që unë kam zgjedhur është një aq sa mund duket altruiste, është egoiste, sepse unë para gjitha unë mushi shpirtin tim me këtë që jam të bë, sepse unë besoj realisht që ky është një mision patriotik, pra në këtë situatë ku problemet janë thellësisht politike, Shqipëria nuk vun as nga luftra, as nga kriza ekologjike, vun nga kriza politike, nga probleme politike dhe cilat janë të bë po thuj se pa mujtën jetesën në Shqipëri, pra dhe Shqipëria është një ndër vendet që po shpopullohet në mënyrë të frikshme. Dhe në këtë kontekst unë e quaj si detyrë morale, por më tepër dëshirë patriotike, se sa detyrë morale, mua angazhu politikisht në këtë kontekst. Disa aftësi i kam kultivu në shkollë, në jetë për eksperiencave, disa tjera i kam të linduna dhe po mundohem i vu në shërbim të vendit tim, sepse kisha dashur me e pa, sepse shoh që ka potencial të jashtëzakonshëm me e pa këtë vend, një vend ku jetojnë shqiptarë. Unë bile në mbyllje çdo fjalimit tham rrof Shqipënia me shqiptarë dhe atë du me pa. Pra drejt asaj gjaja kisha dashur me shku, pra dhe unë në atë kontributin tim. Pra asnjë lloj borxhi, vetëm dëshirë patriotike edhe deri diku detyrë morale nëse ne pranojmë kombin si koncept universal. Rrof Shqipënia me shqiptar, si një njerëz që e keni provuar edhe jetën jashtë Shqipërisë, larg saj. Një nga pikat më të rëndësishme në platformën e departamentit që ju drejtoni është edhe diaspora. Cilat janë mekanizmat që ju do të zgjidhni apo që keni zgjedhur tashmë në këtë platformë për t'i rikthyer ose le të themi për t'ju dhënë edhe atyre hapësirën e merituar për të kontribuar në Shqipëri? Atëherë ne edhe si shtet, sidomos vitet e fundit, kena një shkputje totale për diasporën shqiptare, pra nuk e përfshim atë në vendimmarrje, nuk kujtona për ta. Ambasadat e Shqipërisë në për këto vende më tepër funksionojnë si mbledhëse votash, pra në rastin kur u lejuhet drejta votës, apo shifen si burim të ardhurnash për atë që do duhet paguheshin, që do duhet paguhet e shteti për pensionet apo ndihmat ekonomike për të varfënit, pra e shohim si burim të ardhurnash, por asnjëherë nuk majmë një lidhje siç do të bashin ambasadat e vendeve normale me këtë kategori e cila sidomos në rastin e Shqipërisë kontribon jashtëzakonisht për ekonominë e saj. Dhe departamenti Brengen tenton pra të futet në këtë logjik. Patjetër të marrë në konsiderat potencialin që kena dhe fuqinë që kena, sepse ne jena thjesht një strukturë administrative e Partisë Demokratike. Dhe ne nëpërmjet një brainstormit i bëmë pyetjen vetit si mundena ne me kriju këtë lidhje, pra si mundena me majt lidhjen me diasporën shqiptare në nivelin tonë. Dhe një nga përgjigjet që ne kena marrë është duke i bërë përfshim, mundit përfshim. Pra më përpara është dashur me kënë fizikisht, dhe kjo është faza e parë e brain gainit, pra
është brain gaini politik. Ma përpara është dash me kenë fizikisht për me keni angazhum një forcë politike ose me keni angazhum politikisht, dhe nëpërmjet brain gainit 3 vitet e para ne kena kriju mundësinë që njëri ose njëre në përgjithësi, pavarësisht se departamenti nuk ka një moshë minimale, mundet mu përfshi në politikën e vendit duke bë idetë e tia, idetë e një partie politike siç është Partia Demokratike. Në forma të ndryshme, nëpërmjet shkrimeve, nëpërmjet propozimeve për program, nëpërmjet propozimeve strategjike, nëpërmjet aktiviteteve kur kishin ata mundësi me ardh, pra duke marrë një urë lidhse me diasporën. Dhe faza e dytë ka me kenë brain gaini administrativ. Pra në momentin që Partia Demokratike merr pushtetin, këto njerëz, por dhe të tjerë, mundën me kenë pjesë administratës të Partisë Demokratike, gjë që e ka bërë një herë në 2005-2006 dhe derisa ka marrë pushtet Partia Demokratike, prej ku është edhe frymëzuar emri i departamentit ton, pra ka kenë programi Brain Gain, dhe i bën pjesë për atë administratë shtetit duke pru eksperiencat e tyre, që është një kapital i jashtëzakonshëm, përveç atij ekonomik ka edhe një kapital intelektual dhe eksperiencës të cilën nga fatkeqësia mundën me kthyer në fatmirësi nëpërmjet administratës së shtetit. Dhe faza e tretë më është faza finale, që është krijimi i kushteve ekonomike, administrative, që me thithë edhe kapitalin ekonomik. Pra, brain gaini politik, që ne e kena realizuar dhe shpresoj të arrisim edhe më tepër këto vite që do ta drejtojune, brain gaini administrativ, që Partia Demokratike merr pushtetin dhe kriju kushtet për atë brain gainin masiv dhe me bërë Shqipërinë me shqiptar, pra siç thënë. Tani që jeni në këtë terren aktiv politik, a është politika shqiptare ashtu siç e kishit idealizuar atëherë kur ëndërroni të ishit këtu ku jeni tani? Unë përveç studimeve në inxhinier ndërtimit kam studiuar edhe histori, pra. Dhe histori flasim 3000 vite para linjës Krishtit edhe 2000 vite më saj. Dhe në përgjithësi lufta për pushtet është e pistë, është e egër, është shpesh me rregulla xhunglet. Pra, edhe teorikisht unë e kam ditë, pra nuk se kam pas një pritshmëri tjetër. Në politik shef intriga, mediokritet, por shef edhe njerëz të jashtëzakonshëm, pra njerëz të jashtëzakonshëm, e kupton që nuk je vetëm, dhe kjo është një burim forcet, sepse ky rrugë kam zgjedhur, se ke njerëz që zgjedhin politikën në formë shumë më pragmatiste. Unë kam zgjedhur në formë idealiste edhe deri andrrimtare, sepse ky është karakteri jem, ky është formimi jem dhe nuk paragjykoj edhe të tjerë që e shohin në mënyrë pragmatike, nëse finaliteti është një vlerë shtume për vendin tonë ose për atë lokalitetin ku ai kontribon politikisht. Por nuk se kam ndonjë lloj zhgënjimit, pra unë jam mundu madje edhe këtë që unë kuptoj për politikës me e transmetu, pra që njerëzit mos me kriju pritshmëri. Pra njerëzit me kanë më pragmatista për sa i përket marrëdhënies që kanë me politikën edhe me politikanë. Me që e nise fjalën me lufta për pushtet, nisur edhe nga ato që po qarkullojnë në ditët e fundit se çfarë ose si e tjetërson pushteti individin, të trëmb pushteti? Si pushtet? Absolutisht. Unë nuk e di ku e kam lexuar, ma nisën para disa ditësh nuk e di kush ishte shkrimtari. Se faktet po tregojnë që pushteti disa njerëz i ka çuar në tjetërsim të personalitetit. Patjetër disa njerëz. Dhe ky shkrimtari që ishte një njeri i politikës, por nuk e mbaj mend autorin, pra nuk po e citoj autorin, thotë një gjë shumë interesante që pushteti bën me njoft njërin, sepse një person i mirë pa pushtet ndoshta s'mundet me qenë i mirë. E njëjta gjë për personat negativë dhe personat e poshtër, pra, që i bajnë dëm tjetrit. Pra pushteti më shumë se sa të tjetërson, pushteti tregon kush je. Pushteti, domethënë, kur ke pushtet ti e njeh personin. Dhe ky pushtet nuk është vetëm ekonomike, është edhe pushteti për me vendos, me marrë vendime për tjerë, me ndëgju ose mos me ndëgju dikë tjetër. Unë mendoj që pushteti tregon kush je. Dhe lum kush e ka për me tregu të mirën e tij dhe rrezik kush e ka që nxjerr anën më të keqe të tij. Nuk mendoj që pushteti bën keq. Pushteti tregon kush je dhe secili bën ata llogaritë e tij, sepse në politikë shpesh ne na detyruar me zgjell një zgjedhje të gabuar, pra. Në politikë mundesh me kanë përballë dy zgjedhjeve të gabuara. Dhe ti ke me zgjell më të paktën e gabuar. Kjo nuk është të thënë që gjithmonë ke me zgjell më të bardhë së zezë. Kjo kishte qenë shumë e thjeshtë. Në politikë
keme marrë vendime që kanë me bë disa dame, kanë me bë disa të mira dhe është në dorën e moralit tonë me i vunë pesh me njëna tjetrën. Aty ku bëhet politika e pist, është tek shfrytëzimi që i bëhet pushtetit. Kur futesh në këtë betejë pra politike që ka mbrëmë dhe pjesën e pushtetit politik, ka automatikisht ka favore. Pra edhe në opozitë, edhe kudo që merresh, pra në momentin që ti shfaqesh, në momentin që fjala jote ka autoritet, fillon e ke disa lehtësina. Në të në aspektin, në respektin që t'japin njerëzit, në dyrët që t'hapen. Nuk flas vetëm kur ke pushtetin politike, po politik në kuptimin e pushtetit e qeverisë, pra edhe kur ke pushtetin e fjalës, edhe kur ke pushtetin e opozitës. Problemi është që ka disa njerëz që nuk abuzojnë me të, ka disa njerëz që e shfrytëzojnë, pra këtë e shfrytëzojnë për me prodhu mirë, për me prodhu ndryshim, ka të tjerë që e shfrytëzojnë për përfitime personale. Pra unë e shoh në këtë perspektivë pushtetin. Pra është çështje karakterit dhe lufta e njerëzve me karakter, e njerëzve me idealizëm dhe me njëshmëri për të tjerë, është shumë më e vështirë se e njerëzve që mendojnë vetëm për veti. Unë kam bërë shpesh krahasimin si rritja e shkurrës me ullinin. Është shumë më e lehtë më rrit një shkurrë, por kur ullini arrin me lindë dhe arrin me lulzu, nuk pyet më për shkurrët. Pra është një betejë që është shumë më e vështirë për njerëzit që dojnë me bë mirë, por nuk mendoj që pushteti i prish njerëzit. Pushteti thjesht i tregon kush janë. Teknologjia na e ka mundësuar që t'ju drejtohemi audiencave më të gjëra se sa media tradicionale më përpara, kështu që kjo intervistë po i drejtohet edhe një audiencë shqiptare në Maqedoninë e Veriut, por sigurisht edhe më gjerë. Për çdo djalë dhe vajzë që ka ambicie, apo ka synim, apo e ka qoftë edhe një dëshirë momentale, ti drejtohet politikës, të ketë një angazhim politik, cila do t'ishte këshilla e parë dhe më e rëndësishme që ju do t'ja jepnit? Po, këshillën më e rëndësishme është ajo që unë kam bë ndaj vetit, pra ku je i dobishëm. Pra është një pyetje që ne duhet me ja bë vetit, pra nuk mundem me kanë tan të aftë për të na fushat. Duhet me gjetë ku jena të dobishëm, cili është pasioni jon. Unë e kam zbuluar pasionin tim shumë herët, por e kam realizuar shumë vonë. Pra unë kam filluar 26 vjeç me ndjek pasionin tim. Kam ndjek më tepër këto këshillat e përgjithshme klishe dhe kam ndjek një shkollë që nuk ishte as pak dega jeme dhe kam përfunduar vetëm për inat për me kry dhe mos me dështu. Por gjithsesi nuk ka kur vonë me ndjek pasionin. Kush mund ta ndjekun këshillën time, kisha thënë me ndjek pasionin e tij, me gjet kush je dhe si mundesh me qenë i dobishëm, pra, sepse ju më thatë për njerëz që kanë dëshirë mu angazhu. Për të rinjt, të rinjt shqiptar që duan të angazhohen në politikë. Po këshilla e parë është ajo që ju e shtrut në pyetje. Këshilla jeme e parë është angazhonu. Pra kuptoni forcën që keni. Unë e kam pasur edhe slogan në fushatët, beso vetin, pra beso forcën që ke, sepse ne kena një forcë jashtëzakonshme që na kanë mshe mediat, na kanë mshe politikanët, na kanë mshe biznesmenët, na kanë mshe njerëzit që dojnë me e monopolizu pushtetin. Pra angazhimi është çilësi numër 1. Nëse angazhohesh, nuk është rrugë e lehtë, por si pika e ujit, nëse vazhdon me qenë e qëndrueshme e përsëritur me i shat njëjtës pikë, pra pikës tonë më të fortë, se s'bën çan edhe shkamin. Pra, për mendimin tim, këshilla e parë është angazhonu, këshilla e dytë kuptoni vetin dhe forcën tuaj dhe asaj mos ju ndani derisa të arrini atë qëllimin final që është me qenë i dobishëm për mendimin tim. Unë ju falenderoj shumë për gjithçka që ndat në Agora sonte edhe për faktin që zgjodhet i drejtoheni, ashtu siç e thash pak më përpara, dhe audiencës shqiptare këtu në Maqedoninë e Veriut. Ju falenderoj shumë ju për mundësinë edhe për këtë intervistë disi ndryshe, sepse kishte përtej politikës, më thanë edhe pak filozofi. Unë ju pres në studio në intervistën e ardhshme, kështu që e dua premtim publik. Me shumë kënaqësi, do të vi patjetër. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë suksese. Natën e mirë, faleminderit. Faleminderit për vëmendjen që na kushtuat. Ne do të ritakohemi sërish në Agora javën e ardhshme të shtunën në orën 20:00.